Përshëndetje, zoti Halitin, dhe faleminderit që pranuat ftesën për intervistë për Periskopin. Përshëndetje dhe juve, faleminderit. Filloj me pyetjen e parë, do të thotë kohëve të fundit në kuvend gjuha e deputetëve të opozitës, ndoshta më shumë edhe atyre të LDK-s është bërë më ashpër ndaj PDK-s e veçmas ndaj presidentit Thaçi. Pse mendoni ju që po ndodh kjo dhe a kanë të drejtë morale deputetët të LDK-s që ta kritikojnë Thaçin për atë që e kritikojnë atë, kur shumica e tyre e kanë votuar atë dhe e kanë bërë president? Tani është çështje e subjekteve të veçanta që zgjedhin strategjinë e vet. Si ta luftojnë një subjekt ose një personalitet politik i cili është pengesë ndoshta për ta marrë pushtetin ata ose për të bërë siç po pretendojnë zgjedhje të reja dhe ku ta diun. Po mendoj që akuzat janë të tepruara sepse besoj edhe ju si media nuk keni akoma ndonjë propozim konkret të shkruar, të miratuar dikon që ka të bëjë me çështjet për cilat po akuzohet presidenti i vendit publikisht që po i shet territoret, që po i fal territoret për interesa personale dhe ku ta diun. Vërtetën e kësaj nuk e di, por këto veçanërisht LDK-ja që pas shlirimit të Kosovës, goditjet kundër PDK-s, edhe kundër AK-s që i ka pas, kur s'kanë qenë koalicion bashkë, kanë qenë të orientuara për në drejtim të krimit të organizuar, vrasjeve, ku ta diun, tradhtinave. Është një kopje, do të thoja, e akuzave që janë bërë ose bëhen në Shqipëri nga opozita në raport me pozitën, historikisht, për shembull. PD-ja ka akuzu PS-n, PS-ja pastaj ka akuzu PD-n në variantin e tillë. Por për dallim nga ajo që është në Shqipëri ku funksionon deri një farmase ligji dhe tani më veç po shihet se ka një veprim edhe më të sofistikuar pas fillimit të vetingut, në Kosovë nuk bëhen hulumtime sa i përket akuzave që bëhen në kuvend ose kudo tjetër në mediume për të në një konkluzion zyrtar nga hetimet e bëra zyrtarisht që akuza e njerit apo tjetrit kundër individit ose kundër grupit është e pavlefshme ose ka argumente me të cilat X ose Y, kushdo që tjetë, duhet të futet në burg ose duhet të tërhiqet ose duhet të shkarkohet nga politika. Këto në demokraci kështu funksionon gjithmonë. Akuza ka, por nëse ti flet kuturu, kostoja është ose përmes proceseve civile, cilat dënojnë shumë rand, edhe mediat, edhe politikanët që shpifin kundër njërit ose kundër tjetrit. Kështu, këtë mendoj që është luftë politike dhe pastaj përmes hapësinës ligjore që nuk mbulohet shpifja dhe do të thoja edhe institucionet e drejtësisë nuk merren seriozisht dhe nuk kanë në ligjin penal dënimet cilat e bëjnë atë që shpif me i dhimbë koka dhe për atë që nuk është shpifje, por është implikuar në krim e merr dënimin e merituar, atëherë lihet mundësia që të dyja palët të shpifin ose të ballafaqohen përmes shpifjeve dhe përmes të pavërtetave dhe opinionit të mbetet i hutuar, siç e ka mundën që një njeri që ka bërë krime të mëdha ose të vogla, s'është me rëndësi se krimi është krim, të jetë funksionar, të jetë në institucionet shtetit, kudo qoftë. Akuzat do thotë janë të rënda kohëve të fundit. Ta zëm në njërën prej seancave të fundit, kur fliste Besa Gaxherri dhe ju kryesonit
mbledhjen e kuvendit. Besa Gaxherri për presidentin tha se ka, do të thotë si ajo ka probleme mendore, akuzoi për vrasjet politike për cilat folëm deri tash. Në një moment ju i ndërhyt asaj dhe i thatë Besa edhe te ke votu dhe ke përfitu diçka prej asaj pune. Çfarë keni pasur fjalën këtu? Po, shikon në momente të caktuara kur përfundojnë zgjedhjet, kur duhet të zgjidhet kryeministri, duhet të zgjidhet presidenti, duhet të jepet mandati qeverisë, gjithmonë ka lëvizje në drejtim të sigurimit të votave për ta fituar numrin e domosdoshëm për të zgjedhur një institucion. Dhe edhe ne kemi bërë lëvizje të ndryshme në atë drejtim, por mendoj që nuk e ka të ndaluar askush të akuzoj edhe presidentin nëse ka argumente. Dhe këto argumente është mirë që krahas asaj të qoj edhe në prokurori. Por unë besoj që edhe prokuroria duhet merret me atë punë. Unë e kam një rast, për shembull, kur Milajm Zeka ka përdor akuzat e tilla në raporte të ndryshme. Jam thirrë edhe unë në prokurori dhe është hap një procedurë lidhur me akuzën që është bërë ndaj presidentit Thaçi për, ku ta diun, një rast që s'po e përmeni me emrin. Dhe unë e kam dhënë deklaratën time, dëshminë time. Unë po besoj që është mirë që në momentin që të bëhet akuzë e tillë, personi të thirret dhe të jap deklaratën e prokurori, nga e ka informatat. Duhet të them që unë kam pas procese gjyqësore me gazetar, me mediume të caktuara nga Kosova dhe jashtë, dhe më kujtohet një proces gjyqësor në Zvicër kur e kam pas me një person që shkruante shumë kundër meje, e pyeti edhe prokurori dhe gjyqtari, tha zotëri, pra ti ke bë akuza kaq strana kundër ti, a ke shku ndonjëherë në polici ose në prokurori në Kosovë dhe me paraqit personin dhe me i dhënë argumentet që i ke për këtë? Sepse në qoftë se akuzat ngriten me deklaratat e deputetëve ose me deklaratat e ku ta diun të gazetarëve, atë vërtet është problematike. Po drejtësia në Kosovë duhet të jetë shumë më efikase, ligjet duhet rregullohen për shpifje më mirë, sepse për shpifje besoj që do të duhet me pas dënime të rënda secili. Qoftë deputeti, qoftë ministri, qoftë presidenti, qoftë kryeministri, qoftë gazetari. Pse jo? Shpifja është shpifje dhe në gjithë të Evropën edhe në Amerikë dënohet shpifja. Por në qoftë se dikush akuzohet me akuzat e tilla, edhe në Amerikë, edhe në Gjermani, edhe në Zvicër, edhe në Angli, bën lëvizjet e saja prokuroria. LDK-ja sa herë që është në opozitë do të thotë fillon me akuzat e njëjta për vrasje politike. A mendoni se ajo ka bërë diçka konkrete në mënyrë institucionale për të zgjidhur, për të zbardhur këto vrasje? Unë nuk e di çfarë ka bërë, por unë besoj që shteti ynë e ka mundësinë që për ta luftuar këtë, të krijojë një mekanizëm prokurorial të pavarur, pa influencë as të politikës, as të titullarëve të prokurorisë, as të titullarëve të policisë, as të titullarëve të gjyqësorit, që ata në mënyrë të pavarur të kryejnë hetimet në variantën e tyre dhe vetëm në përfundim të hetimeve të komunikojnë me prokurorin e asaj, ku ta diun, prokuroria speciale që merret me hetimet, po themi, të vrasjeve pas luftës, të cilat janë problemi i madh në Kosovë, edhe pse dikush mendon që hajtë se është vrarë dikush, janë vrarë disa, përpiqen me hudh gurin dikun tjetër, kur për shembull unë besoj nga ato që i lexoj, kryesisht që vinë nga mediumet LDK-s, po edhe nga informatat që kam, për shumicën e rasteve LDK-ja familjarët
e atyne që janë vrarë din sakt parafërsisht se kush i ka vrarë dhe kush i ka porosit vrasjet. Por është një fushat e cila është orientuar politikisht, jo për t'i zbulu rastet, por për t'a akuzu kundërshtar politik. Dhe kjo pinuj, po problemi është që pse po them që duhet me ndryshu këto, pa tjetër, sepse Kosova nuk duhet me met disi me e plagosën dhe e friksume që nesër mund shpërthej diçka, qoftë në raportet mes familjeve, qoftë në raportet mes partive politike, për rastet për cilat akuzohen me të drejt ose pa të drejt njerëz të veçantë ose grupime politike. Mendoj që LDK-ja ka pas mundësi të mëdha dhe ka akoma mundësi të mëdha. Unë jam dakord që të hapim diskutim qoftë edhe pa kamera, qoftë edhe pa media në Parlamentin e Kosovës dhe diskutojmë hapur edhe për njerëz, edhe të sqarohen njerëz. Mendoj që mundësia është që edhe të krijojmë edhe komisione të Parlamentit, të cilat merren ekskluzivisht me këtë çështje shumë serioze, por edhe organet e drejtësisë, policia veçanërisht, prokuroria, gjyqësori duhet të merren fuqishëm, jo për ta kaluar radhën, jo për ta hapur një rast dhe për ta konstatuar në fund që nuk gjetëm, nuk kemi fakte, po kur të hapet rasti duhet të shkohet deri në fund me fuqinë e ligjit dhe me fuqinë e argumenteve, duke e obligu secilin që të dëshmoj. Dhe çdo njeri që refuzon të dëshmoj për çështjet që i din, duhet të dënohet. Duhet të ketë masa kundër tyne. Vetëm kështu mendoj që mund të ndriçohet dhe drejtësia mund të veprojë kundër secilit që mund të jetë implikuar në atë çështje, dhe unë po besoj që përveç kësaj që do duhej të dënoheshin ata që kanë kryer veprime të tilla, unë po besoj që do të arrijej një paqëtim në mes të familjeve së në Kosovë, edhe në mes të forcave politike në Kosovë. LDK-ja ka pas, drejtësia është e Kosovës, gjyqësori dhe prokuroria është kryesisht ka qenë e varur nga zonja e ndjera në ekipe Kelmendja, e cila ka kontribuar dhe ka qenë në një farë mënyrë krijuesi i kësaj i prokurorisë dhe i gjyqësorit në Kosovë. Pastaj ata kanë drejtuar si parti, sepse deshtën edhe s'deshtën, politika ka emnu në vazhdimsi përmes votimit në parlament edhe prokurorë dhe gjyqtarë dhe të tjerë. Pra, kemi dërguar njerëz të cilët ose si kemi lënë, ose si kemi dhënë mundësi, ose si kemi kriju hapësirë, ose ju kemi thënë mbyll në gojën, mos u futni në çështjet të cilat nuk na interesojnë sot për sot. Tani kemi gjykatën speciale, ne po themi, por gjykata speciale ka një hapësinë kohore, në 98-2000, sa i përket atyre çështjeve që mund të konsiderohen krimet e luftës. Krimet e luftës. Dhe ajo me siguri ka bo punën e vetë, një kërkush nuk realisht përveç spekulimeve, askush nuk ka diçka konkrete lidhur me atë se kush do të shkoj, si do të shkoj, ka do spekulime të medjave me emna, me poste, me funksione, dhe unë i thash një ditë Milen Zeksi, dhe thash ti nuk e din çfarë funksioni kom pasur në NQK. Mos mi ban funksionet që paktën si kom pas. Kom kryer një detyrë dhe nuk jam peshman ato detyrat e mia që i kom kryer, mendoj që i kom kryer mirë. Po s'jam kundër që të pytem nga Prokuroria e Kosovës, nga Prokuroria e Shqipërisë, dhe unë
edhe në Kosovë dhe në Shqipëri zyrtarisht kam kërku nga krye prokurori i vendit, edhe nga prokuroria speciale, që të pyeten për gjitha rastet të cilat mendojnë që unë mund të jemi implikuar, si që jam akuzu për mes medjave. A jeni pyetur ndonjëherë nga prokuroria? Kur? Shko, ti duhesh me pas pak argumenta, apo dhe pak punë. Pse ka shkru një gazetu dash ka unë me dhanë llogari përgjegjësi. Ata me siguri që kanë kryetime. Unë po besoj, ka kryetime edhe unë miku, ka kryetime edhe Oleksi, ka kryetime edhe kjo gjykata speciale me qenë se ky Dik Marti në raportin e tij jam edhe unë aty, bashkë me të tjerë. Por, se që kanë gjithë, unë nuk e di. Sepse so punë imja me ditë dhe me desh me ditë nuk të tërkon askush nga këto institucione. Me qenë dikun tjetër, nështë ose dikush tjetër që ka në lidhja atje, po unë nuk asë që mundu me marrë vesh diçka, mos ka dalë dikun në problem, për cilin kom pasoja, sepse unë e di vetën që kom bo dhe nuk e kom atë kasa vetë. Por, me qenë se po flasim, a ka bërë LDK-ja. LDK-ja, unë menoj që duhet me bo presion politikës, edhe gjyqësorit, edhe prokurorisë, që me shku dhe në fund rast pas rasti. Nëse, ka rastet e tilla, po ne kemi mjaftë edhe ushtarë të QK-s që në vra mas luftës. Ne kemi plot ushtarë të QK-s që jemi vra pas luftës dhe asnjëherë se kemi akuzu as LDK-n, as dikon tjetër, sepse janë vrasje enigmatike ose për cilat duhet merret drejtësia, duhet merret prokuroria, policia për zbulimin e krimeve dhe unë e thash jo rastësisht të ketë një institucion në polici, në hetus, në prokurori, në gjyqësor, të cilat ekskluzivisht do të merreshin me këtë punë dhe do të ndriçonin aq sa është e mundshme me u ndriçu. Kryeprokurori i ri specialës ishte ditë më parë në Kosovë. Ai nuk e takoi asnjë tjetër përveç se ministrin e drejtësisë Abelar Tahiri. Megjithëse kjo mund të jetë një agjendë e rregullt e tij, në publik u komentua si diçka tjetër, do të thotë u tha se ai injoroi krerët e shtetit, kryeministrin, presidentin e kryetarin e kuvendit, sepse ata ndoshta mund të jenë ndër të akuzuarit e kësaj gjykatës së kësaj prokurorie. Sa mendoni se qëndron? Unë mendoj që ai ka dhënë mesazhin e qartë, që ai është i nënpunës, i autorizuar për me ngrit akuza. Dhe nuk është një prokuror i cili shkon edhe i raporton kryeministrit, i raporton presidentit, për veprat të cilat i kanë hetim. Këtë duhet me pas qartë. Ai nuk ka obligim me taku kryeministrin në asnjë rast, sepse detyra e tij është me hetu veprat për cilat akuzohen individ, le të jenë kush don ata, nga presidenti, te Xhavit Haliti, te tjerë kush janë me ran, që mund të jenë të hetuar ose kanë qenë në hetim nga ajo gjykatë, nuk ka nevojë të diskutohet për këto, por ai ka taku kolegët e vet, autoritet, ai e ka ministrin e drejtësisë Kosovës, nuk e ka presidentin e SBA-s, sepse gjykata e dhomave të veçanta është e Kosovës, nuk është as e Hagës, as e Evropës, është një gjykatë e cila është vendosur që s'po i besohet gjyqësorit në Kosovë, gjyqësori në Kosovë nuk po don me hy me hetu, ose s'ka guximin, ose ku diunë. Po themi se ka guximin, ekziston ai rrezik për ta, ose nuk janë të besueshëm. E Këshilli i Evropës e mori atë qëndrimin mi bazën e raportit të Atisarit, të Dik Martit, dhe është kriju gjykata. Ky personi që ka ardhur, prokurori i përgjithshëm, është ditë që ka taku institucionet në raport me cilat ai ka punë. Ai nuk është politikan, dhe s'ka asi
lidhje organike as me presidentin, as me kryeministin, as me kryetarin e parlamentit dhe as me grupet politike të Kosovës. Ka takuar ministrin e drejtësisë, që duhet me taku, sepse e kanë taku edhe ata prokurori më pashëm, prokurorët e më pashëm e kanë taku sa ka qenë zoti Kuqi ministër, dhe asat se kanë taku asnjëherë, asnjë president, asnjë kryetar parlamenti ose kryeministër. Edhe ky ka njeh rrugën zyrtare që ka ingerencat që i ka taku kryetarin e Këshillit Gjyqësor, ka taku seri kënd tjetër, duket edhe shoqërinë civile, ka takuar përfaqësitë e huaja këto ambasadat, besoj, edhe prej secilit ka marrë informatat që i nevojiten dhe ka raportu në raport me detyrimet që ka për gjykatën speciale. Kështu që në ato thashëthënat dhe insinuatat që se takoj, jo se takoj presidentin ose se takoj kryeministin, janë vetëm insinuata. Për shembull, ju e dini çfarë reagimi ka pas në media, po në veçanti nga institucionet e drejtësisë në Evropë dhe nga ambasadat e huaja, kur doli që kryeministri i Kosovës e ka thirrë prokurorin dhe i ka dhënë detyrë për me hetu çështjen e atyre veteranëve. Ajo nuk është e lehtëshme. Por vullneti do të thoya i kryeministit për ta bërë atë, ndoshta kanë bisedu që me e kry si procedurë më shpejt dhe i ka ofru atë arkivin që është kryeministri. Në anën tjetër, unë duhet të them që prokurori kur dan, ai është i obliguar, jo kryeministria, po secili me ia dorëzu arkivin që është objekt i hetimit. Ai ka tani detyrën e vet që zguxon me nxjerr në opinion çështje që janë për opinionin. Rregullat janë rregulla. Pra, mendimi që ajo dash me taku presidentin, kryeministin, kryetarin e parlamentit është i gabueshëm dhe absolutisht ai s'ka të drejtë dhe s'ka pas asnjë nevojë me taku këtë. Patjetër. Kur jemi te përpjekjet e zotit Thaçi, do thotë për një korrigjim kufiri, siç thot ai me Serbinë, ka kundërshtime të shumta, ndoshta edhe kjo është arsyeja e një krize, ta themi, politike këtu në Kosovë. Her pas here, do thotë kundër kësaj ideje ka dalur edhe zoti Veseli, gjë e cila në opinion reflektohet si përplasje mes tyre. Ju jeni në PDK dhe a mund të na thoni se a ka ndonjë përplasje reale mes tyre lidhur me këtë çështje? Tani unë edhe kur flas edhe unë kanë herë po titulli i madh po del në gazetë, Xhavit Halitin kundër Hashim Thaçit, Veseli kundër Hashim Thaçit. Nuk është kjo e vërteta. E vërteta është që secili mënyrën e të shprehurit, mënyrën e interpretimit të asaj që e mendon dhe onën kushtetuese që ka të bëjë me këtë çështje e thot në variantin e vet. Ne nuk kemi akoma asnjë dokument qoftë të dorëzuar nga Serbia me kërkesa nga Serbia, qoftë me kërkesa nga Kosova si i drejtohen Serbisë, se çfarë duhet t'japim dhe çfarë duhet marrim, ose se çfarë kërkon Serbia dhe çfarë kërkon Kosova. Sepse në qoftë se ka një dokument tillë, për Kosovën do të duhej realisht të miratohej edhe në qeveri, edhe në parlament, dhe kjo ta forconte kompetencat e presidentit në dialog. Mendoj që ajo që e thot zoti Thaçi korrigjimin e kufinit, vija kufitare është e shënuar. Vijën kufitare kanë shënu edhe 74 është shënu, edhe mas luftës i ka vendos pikat këto mekanizma ndërkombëtar, po përmeni jam në kusht se por nëse po e zon, si që është me malin e zi, si që është bërë demarkacioni, që unë i di 2-3 venda, për shembull një vend të atje që i themi ne të kufini për mi kull atje,
nonën e djathtë të saj është një territor i futun si hing në territorin e Malit Zi, që është territori i Kosovës. Dhe kemi pjesë ku territori i Malit Zi është i futun në territorin e Kosovës. Dhe në qoftë se vlera e tokës është e njëjtë, vlera e asaj si pasuri është e njëjtë, po e zonë në te kulla atje dikon, pak më larë se kulla tek Bjeshka Sejnovës dikon atje, edhe kënej ku mundet me qenë dikon rrugove futun deri në Kuqisht, gati, po thuj se është një rrëp i futun, nëse arrim marrëveshjen e nesër, ose pas nesër, ose ndoshta kurse arrim me Malin e Zi, që ti rrafshojmë, se edhe malazes nuk mund ta përdorin atë pjesë se aty ka pronat rrugovasve, ka ta shtëpia që janë ndërtu, villa që po thënë, themi për pushime, pse të mos bisedohet për me u rregullu, me u rrafshu kufini. Dhe unë kështu e mendoj atë thënien që e ka bërë zoti Thaçi për korrigjim kufini. Nëse kemi të bëjmë me shkëmbim kufini, atëherë unë se kam pa këtë në asnjë dokument dhe nuk e kam dëgjuar zotin Thaçi të thotë që po kemi biseduar për ta shkëmby, po e zonë siç po thuhet, veriun e Kosovës nga Ibri edhe me marë Preshevën e Bujanovcin. Unë po i ndëgjoj edhe deklarimet e aty në Serbi, të cilët janë kundër. Realisht ata asnjëherë si kam dëgjuar që kanë thënë ne do t'u japim Preshevën, Medvegjën dhe Bujanovcin, edhe ju anan e neve Leposavicin, Zubin Potokun, Leshakun e Kutadion, ose edhe një pjesë të Mitrovicës veriut. Nuk e bërë, nuk e ka thonë kërkush deri sot. Lufta është një përpjekje për të arritur një marrëveshje. Dhe kjo marrëveshje, sa mund të arrihet mes Serbisë dhe Kosovës për ta shënuar kufinin, sparin, dhe për ta njohur pavarësinë e Kosovës dhe për ta njohur njëri tjetrin dhe për të shkuar bashkë në Evropë, unë nuk e shoh të afërt. Dhe nuk e shoh të mundshme pa një presion jo të ngjashëm me Rambujin, po pa një presion të ngjashëm me marrëveshjen e Daytonit ose diçka të tillë, kur të dyja palëve ju jepet një dokument të cilin janë të obliguar të nënshkruajnë ose kanë pasojat e veta. Besoj fort që Perëndimi nuk është interesuar ta damtoj as interesin e Serbisë, as interesat e Kosovës. Dhe me qenë se është kështu, atëherë edhe është faktor vendimtar që Kosova ka sot pavarësinë, që Kosova ka lirinë, duke përfshi këtu dhe luftën e UÇK-s, atëherë mendoj që domosdoshmërisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropa duhet të ushtrojnë presionin e duhur politik dhe diplomatik ndaj Kosovës dhe Serbisë që ta shënojnë kufirin dhe ta njohin njëri tjetrin. Okej, nëse Serbia nuk e dëshon, qysh po deklaroj se ne s'do ta njohim kurrë pavarësinë e Kosovës, atëherë Serbia duhet ta ketë qartë se ku janë kufit e Kosovës, siç e ka të qartë. Dhe Serbia asnjëherë, a keni pa duke hyrë ushtarët e Serbisë në Kosovë? A ka ndodhur ndonjëherë mas lufte që kanë hyrë? Jo. Prandaj, kufit e Kosovës janë të garantuar nga NATO, dhe me qenë që janë të garantuar nga NATO, ne duhet të bëjmë përpjekjet maksimale dhe duhet t'i besojmë maksimalisht SBA-s, NATO-s dhe Bashkimit Evropian që kjo çështje do të kryhet jo në dëm të Kosovës, por jo as në dëm të Serbisë. Bashkëtesa e kombeve në krejt Evropën është e njohur. Të metat në këtë bashkëtesë nuk janë se kanë pas vullnet të keq shqiptarët për t'i trajtuar keq serbët, as se kanë pas vullnet ndoshta edhe komuniteti serb në Kosovë për ta destabilizuar Kosovën, por problemet e mëdha dhe se pasojat e kësaj janë politika e gabueshme
dhe e keqe e Miloševićit, e një regjimi që ka kry gjenocid në Kosovë dhe e një si pasojë e saj pastaj ka pasur dhe kundërveprime. Nuk mund të krahasohemi me krimet që i ka bërë Serbia në Kosovë. Ka pas kundërveprime, ka pas reagime, ka pas hakmarrje personale, ndoshta edhe grupore, kundër ushtrisë serbe, kundër ndonjëherë siç po del edhe kundër ndonjë civili në Kosovë, por ne duhet ta gjejmë rrugën dhe duhet ta propagandojmë fort rrugën e cila paqton të dyja kombet për interesat e të dyja palëve, jo as për hatër të shqiptarëve dhe as për hatër të serbëve, as për hatër të Hashim Thaçit, as për hatër të Vučićit, sepse në fundit, në raport me popullin, ata janë dy shërptorë të popullit, ata janë dy presidentë që janë ulur në karrikat e presidentit dhe nesër mund të jetë dikush tjetër në ato karrika. Por janë dy protagonistë që sot për sot janë duke biseduar për tardhmen e të dy popujve. Mendoj që të dytë ja kanë me hile njëri tjetër. Nuk është që e ka përfitu Vučići, po e ka shëndru në instrument, siç po lexoj nëpër media Hashim Thaçin, por as zoti Thaçi nuk ka mujt me bë instrument zotin Vučić. Ata janë fort të ashtu siç po gjykojnë, kanë një qëndrim secilin pozicionin e vet, po shfaqen ndërkombëtarisht me ju përshtat dëshirave të evropianëve. Ne si Ballkanas nuk i kemi arrit akoma evropian dhe kemi probleme të cilat duhet i zgjedhin edhe ne këtu në Kosovë si shtet, por edhe në Serbi si shtet në raport me komunitetin shqiptar që jeton atje. Pikërisht kjo çështje do thotë përpjekja e zotit Thaçi për arritjen e kësaj marrëveshje, megjithëse është ende shumë e paqartë siç thotë ajo, e ka përplasur në momentet caktuara edhe me zotin Haradinaj. Në një moment, në një konferencë të tij, presidenti Thaçi pak a shumë i dha një sinjal zotit Haradinaj se gjithë kryeministrat mund të shkarkohen. Të thotë me erdhe në shprehje mendimet se ai mund ta bëjë këtë përmes deputetëve të PDK-s. A ka, do thotë zoti Thaçi, deputet brenda PDK-s që mund t'i kontrollojë, për shembull për ta rrëzuar zotin Haradinaj ose për ta rrëzuar qeverinë? Ato personalet dhe deklarimet kuptohet që janë politike dhe nga njëherë disa bëjnë politik me bark dhe disa bëjnë politik me tru. Kjo dallimin mes njerëzve të cilët janë në politikë. Ata që bëjnë politik me bark kanë probleme me artikulim. Unë besoj që politikanët e Kosovës duhet të shohin në region se si po ndërtohet politika e shteteve të cilat po përpiqen ta joshin Evropën që t'i pranoj mrena. Në qoftë se ne flasim atë që e duan nacionalistët shqiptarë, tash, po e them tërësh, e di që mujnë me shoh, mujnë me kritiku. Dhe gjuhën e tyre nuk e pranon Evropa. Mendoj që bëjmë gabim në hap. Në qoftë se ne deklarohemi në variantin e zgjidhjes së problemeve si evropian, mendoj që e kemi më të afërt edhe më të shpejt edhe futjen e Kosovës në BE, edhe zgjidhjen e problemeve të mbrëmshme që kemi në Kosovë, por edhe zgjidhjen e problemeve me fqinjtë. Mendoj që politika evropiane nuk ka gabuar kur e ka bën një paket ose kur e ka emërtu Ballkani këtë regionin tonë që ka mbet jashtë Bashkimit Evropian, Ballkani Perëndimor. Sepse na të gjithë kemi probleme në mesveti dhe pa i zgjedhur këto probleme në mesveti nuk duhet të futemi në Evropë, sepse Evropa nuk don probleme. Nuk don me pranu asnjë kombë ose dy shtete me probleme për të zgjedhur problemet e veta në Bashkimin Evropian.
ata kanë gabuar dikur, kanë gabuar me Sloveninë, me Kroacinë që kanë pas probleme, kanë gabuar me shumë vende kështu, por duhet ta kemi parasysh edhe situatën që ka vetë Bashkimi Evropian sot, kur realisht ka tendenca për zhbërje. Britania e Madhe po del, nacionalizmi ose partit populiste në Itali e kanë bërë vetën, Polonia ashtu, Hungaria ashtu, dhe ka probleme. Edhe Gjermania, ju përshimi se si e ka situatën vetë, zonja Merkel e cila deri dje ishte zonja hekur të Evropës, që besoj që është edhe sot për shkak të funksionit që ka, por brenda partisë vetë, brenda shtetit vetë, u dobësu për shkak sepse partit populiste e damtun politikisht zonjën Merkel dhe partinë e saj, duke me qenë se ajo u përpoq të bëjë një politikë racionale në raport me emigracionin, dhe ata ishin kundër. Tani populli është popull, edhe të ne janë do situata të ngjashme në raport me vetëvendosit, për shembull po e marr. Ata dihet që kanë qëndrimin nacionalist, kanë qëndrimin të Bashkimit të Kosovës me Shqipërinë, e kanë në rregull. Por sa është e drejtë, sa është e mundshme sot, sa është e mirë që një politikë e tillë të proklamohet zyrtarisht nga Kosova ose nga Shqipëria, mendoj që është krejtësisht e gabueshme. Një politikë e tillë e proklamuar zyrtarisht, veçanse ne po pretendojmë të bashkohemi me Bashkimin Evropian dhe në Evropë jemi aty. Këmbimet tregtare, me ndarnjerëzore, kulturore do të kemi të përbashkëta. Kush po na nal neve me nejt me njëri tjetrin në fundit. Mirë po ka ndodhur diçka interesant. Të gjitha partitë në parlamentin e Kosovës, gati, po shtyhen se kush është ma vetëvendosje se vetëvendosja. Dhe kjo është interesant. Pra, me qenë se politika partijake, ose politika nacionaliste ka piuj në Kosovë, të gjithë po shtyhet se kush është ma nacionalist se tjetri, kush do t'i mbroj kufit ma shumë se tjetri, kush do të bëj ushtri ma të fortë se të tjerët në Ballkan. Kështu po e sheni edhe rolin e zotit Haradinaj në këtë çështje? Jo, nuk po e shoh. Haradinaj është kryeministri i vendit. Dhe Haradinaj unë e di, ai ka kontakte të mira edhe me ambasadat e shteteve partnere dhe shteteve tjera në Kosovë, dhe është një politikan, do të thoja, racional, që edhe praktikisht ka vepru shumë herë mirë. Por deklarimet e politikanëve nga njëherë bëhen për interesa edhe të partive që përfaqësojnë, edhe për interesa personale, edhe për ta qetësu situatën, dhe unë besoj që nuk është në pyetje përplasja në mes zotit Thaçi dhe zotit Haradinaj, por janë në pyetje konceptet e të dyve për një çështje të caktuar, e mbi të gjitha është gabimi i madh i Kosovës, po e them, i të gjithëve, që ne nuk kemi arrit me pas politikë shtetërore për çështje të caktuara. Secili këtu e ka një politikë të vetën. Presidenti e ka të vetën, kryeministri e ka të vetën, ministri i jashtëm e ka të vetën, është e çuditshme, dhe kryetari i parlamentit po ashtu, partitë po ashtu, dhe kjo nuk është pasojë e armiqësive me njëri tjetrin, po është problem i koncepteve individuale ose të partive të tyre që kanë për çështje të caktuara. Prandaj po insistoj edhe sot që t'i thras që të bëjmë politikë shtetërore. Dhe kësaj politike shtetërore për disa çështje të merrem me vesh opozit. Mos ketë dallime. Nuk duhet me pretendu
me shkatru procesin për shkak të interesave partijake ose personale që u dashka dikush tjetër me qenë kryeminist dhe jo Ramush Haradinaj sot, ose u dashka dikush tjetër me qenë president dhe Hashim Thaçi jo. Këto gjithçka është e përkohshme në politikë. Pra, unë po them dikur, kur ka qenë politika shtetënore ndryshe, më ka ndodhur kur kam shku në ndonjë ambasadë si i ri, ma nacionalistët se disa kam qenë, po besaj. Edhe si e takove shoferin e ambasadës, si e takove sekretarin e parë, dytë, si e takove ambasadorin, përgjigjen për gjitha çështjet e ke pas në majë gjuhës tyne edhe të njëjtë. Tani sot, shkoti një ambasadë Kosovës, shif si funksionon dhe këqyri që i kanë ndërtu me raportet ambasada me shtetin këtu. A merr udhëzime, a jepen udhëzime, sepse secili ambasadori ka detyrën e vet. Dhe ambasadorët kanë një autonomi të çuditshme që si kanë as ambasadorët e Amerikës. Mund të takohen me kënd dojnë, me kënd ambasadorët që dëshojnë, mund të flasin lirshëm çka dojnë dhe nuk raportojnë. Me gjitha ambasadorët e shteteve serioze nuk takohen me dikën, veçanërisht po e zo me ambasador të cilët janë problematik për neve, ose vendet e tyre janë problematike në raport me neve, duhet me marrë leje, duhet me marrë udhëzime, çka me folë, dhe në çfarë niveli me shku me bisedu me ta. Me këqyr tjerë si funksionojnë, po them, na nuk duhet me zbulu i të nxehtë, por kemi praktika, kemi vende mike që na kanë pregadit, politikisht, na kanë orientu, me ndërtu një administrat të mirë, do të thoja, të shtetit. Neve, si kur të kishim ekzekutu ato që na i kanë mësu, me siguri që ishim më mirë. Dhe po them që politika shtetënore është mbi të gjitha. Ajo duhet të krijohet dhe pastaj nuk do të ketë as përplasje mes deklaratave të titullarëve të shtetit, por s'do të ketë as deklarata kuturu në Parlamentin e Kosovës, por do të merreshim me krimin e organizuar, me korrupsionin, me këto çështjet, të cilat janë gangren dhe të cilat nuk po luftohen në Kosovë. Gjithkund ka korrupsion. Po vërtet ka një mekanizëm që e lufton korrupsionin. Kush e lufton korrupsionin në Kosovë? Kush ka hyrë në burg për korrupsion në Kosovë? Kush është dënuar për korrupsion në Kosovë? Askush. Qënë e ben pyetje, vjetërohet vepra, diken e bojnë mediat fëltere për kur gjoheq, e zonën thot policin, atje që ja more dikuj 20 euro e qesin prej punë, pas është, a i korrupcion është, por është në pyetje, na kemi një raportim ndërkombëtar, që në Kosovë vidhe në vit 400 milion euro. Nuk është raport i dikujt kështu, po është raport i brendshëm institucioneve evropiane. Në qoftë se është kështu, është problem për Kosovën, është keq, dhe dikush duhet t'jep llogari. Në qoftë se është propagandë, nuk është kështu, hajde të argumentojmë. Duhet të argumentojmë jo me fjalë boshe, po me argumente të fuqishme për gjitha, po them se ato keqpërdërimet bëhen përmes procesit të tenderimit. Hajde ta krahasojmë politikisht edhe praktikisht ligjin e prokurimit që e ka po e zënë Gjermania, Slovenia, ku diune, një shtet evropian, dhe mos ta krahasojmë me Kazakstanin, ose mos ta krahasojmë me Gjeorgjin, as me diken që s'është kërkun afër Evropës. Ky është një problem i ynë. Ose për shembull, kemi çështje të cilat e kërkojnë dikun një fush veprim i cili i përshtatet një shteti, dikun thot, Malizi e ka kështu si që kemi ne. Çfarë demokracia është Malzi në fundit? Ti merresh shembullin e demokracisë. Ku ka demokraci në Evropë? Merre Holandën.
me Finlandën, me Danimarkën, që janë vendet me mas pakti korupcion në botë, që to meri shembull, me Norvegjin, mos e merr ti jugun e Italisë. As mos e merr atë, a ka mënyrën se si funksionon në Serbi, as Maqedoni, as Shqipëri, në rajonër, as në Greqi s'ke nevojë me marr. Pse? Mentaliteti është i tillë. Mos po them që s'ka korrupsion dikun tjetër, po në fundit korrupsioni nëse bëhet i përmasave të padukshme, sepse ai që merr me kry punimet, ai i kryen që duhet, jo si këtu. Kur jemi te korrupsioni, do thotë krimi e korrupsioni organizuar kanë qenë një prej kushteve të BE-s për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, edhe pse u tha që u përmbushën standardet dhe kriteret për liberalizim, liberalizimi duket se po merr kohë ende, paralajmërohet se do të ndodhë deri ka fundi vitit, por nuk po shihet ende diçka konkrete. Tash do të ka dhe raportime të mediave ndërkombëtare që ka një skepticizëm të shteteve kryesore për liberalizimin e vizave për Kosovën. Pse po ndodh kjo, zoti Haliti? Mendon që fajet i ka politika në Kosovë? Shiko, ne kemi 5 shtete që se kanë njohur pavarësinë e Kosovës. Dhe vendimi për liberalizimin e vizave duhet merret nga të gjitha shtetet e Bashkimit Evropian. Por, e dyta, kemi disa shtete të cilat kanë problem emigracionin shqiptar, të paligjshëm, cilë dalin, kërkojnë azil politik, futen në proceset ligjore, sepse ata nuk i shkelin ligjet e veta, dhe rrinë, ka 5-6 muaj, 1 vjet, 2 vjet, përplasen atje dhe kanë një kosto për shtetet e tyne. Mbi gjitha, ka njerëz që shkojnë edhe janë problematik. Dhe politika shtetënore të tyne janë në presion nga opinioni për të mos pranuar më shumë të huaj. Për shembull, Gjermania ka nevojë për 4 milion punëtorë, mbas dhanave të mia. Po Gjermania nuk mundet me i hap dyert me thonë hajdeni kush do me lyp azil, sepse ta kur po shkojnë me kërku azil, po shkojnë me familje, me fëmijë, me krejt dhe është një kosto e madhe. Në qoftë se i kanë hap dyert e përpunësim, qoftë stinor, qoftë në variantin tjetër, për profesionistat fushave të caktuara. Dhe ata jo shtyjnë atë leje qëndrimit sipas nevojës që kanë, dhe kur e plotësojnë kushtin ligjor, jo japin të drejtën e përhershme për të punu dhe për të qëndru, qoftë në Gjermani, qoftë në Zvicër, qoftë në Francë. Kjo përpjekja për të shku dhe për të kërku azil politik është një proces krejt tjetër. Është proces që hyn në raportet ndërkombëtare, hyn përmes zhvillohet procedurat përmes ligjeve vendore dhe përmes Komisariatit të lartë për refugjat të OKB-s, dhe kanë një kosto të madhe dhe nuk ka kurfar profiti as vendi që i pranon. Dhe me gjitha, Kosova nuk është një vend ku të drejtat e njeriut shkelen, ku ka probleme në këtë aspekt, ku njerëzit arrestohen ose torturohen pa të drejtë, sepse azil politik kanë mujtë me kërku po e zonë shqiptarët e Kosovës në kohën e Miloševićit, kur janë një, kur i kanë zirë nga puna të gjithë dhe kanë pas të dyja palë nga një arsye. Ata që janë njekë politikisht këtu kanë pas tjetër tretman, më të mirë, janë trajtu ndryshe nga ata që kanë ikë për punë. Por nga kjo kategori sot i ke në Gjermani, në Zvicër, në përkrejt Evropën, njerëz të cilët janë kualifiku, të cilët kanë firma, kanë bërë punë të mira, po ka dhe nga ata që e kanë kompromitu të qenurit shqiptar të Kosovës, e kanë kompromitu familjet e veta dhe janë fut në rrugën e krimit. Pra, mirë po që mund të them që s'ka edhe kriminal vendas aty, qoftë në Gjermani, qoftë në Zvicër, qoftë kudo, por kriminali që vjen që është i huaj në opinionin vendor ndikon shumë më shumë, për shkak se edhe mediumet në përgjithësi kanë një veçanërisht ato që janë kundër mediumet që janë kundër të huajve,
zhvillojnë një propagandë të përgjithësume. Për shembull, po ju them se unë kam jetu në Zvicër dhe në qoftë se ti ke kërku në vitet 80-a banesë ose punë si Jugoslav, ata kanë thonë jo. Përgjigja ka qenë gjithmonë jo, sepse kanë qenë problematik, hajdut, drogagji, klanet e ndryshme që kanë shku nga Serbia, nga Bosnia, edhe nga Kosova, po krejt kanë qenë qashtu si Jugoslav. Po ku ju ke thonë që po lypi punë ose banesë si Kosovar, si e kanë thonë atëherë po. Ka ardhur situatë vitet 90-a, kur me i thonë Zvicranit ose Gjermanit që ka pas banesë, tu ka përgjigj me njëherë që s'kam banesë. Nëse i ke thonë, nuk jam unë e Jugoslav, po jam shqiptar, ka thonë edhe ma keq, në shlimer. Pse? Se mediumet, veçanërisht ka qenë një gazet Blitz atje në Zvicër, ka pas çdo ditë fushat permanente kundër shqiptarëve të Kosovës. Domethënë shqiptarët e Kosovës për ta kanë qenë kriminalë më të mëdhenj në botë. Nëse e shohim historikisht krimin e organizuar, drogën, vrasjet, hajni, këto që kanë qenë mëdha plaçkitë në bankave, kombet e kanë pas si meren në Evropë. Për shembull, në fillim e kanë pas Izraelit, që ne mendojmë që ata kanë qenë hajdutët më të mëdhenj në Amerikë, ose edhe kriminalët më të mëdhenj në Amerikë dhe në Evropë, ata kanë qenë. Pastaj janë të rjekë, sepse kanë bërë pasuri, janë rregullu, kanë bërë shtetin e vetë, ku dione. Kanë qenë pastaj italianë. Kanë ra italianët, janë marrë me biznese, me shërbime, janë ra atu, kanë arë turqit. Turqit kanë qenë. Pastaj kurdë, pastaj sërbë, pastaj shqiptarët e Kosovës. Tani edhe shqiptarët e Shqipërisë. Pra, gjithë këto në memorien e popujve të Evropës janë sepse për çdo ditë kanë hasë në një propagandë permanente dhe e kanë frikë. Ata jeta e tyre është tjetër krahasu me jetën tonë. është më e mirë, është më cilësore. Edhe ky është shkaku kryesor, mendoj unë, që kanë frikë që shqiptarët do t'ikun edhe do të paraqiten si diskriminum këtu nga një parti, nga tjetra, jo na kanë burgos, është na kanë burgos, e din pse kërkohet azil dhe pse jepet azili, dhe nëse bëhet ashtu atëherë e din që kanë probleme edhe me financat e shtetit, sepse ata tatim paguesve të shteteve tyne financojnë refugjat. Dhe është ndryshme pranun i punëtor dhe ndryshme pranun i refugjat që duhet të në mbajt. Pra, do të thotë përveç çështja kryesore, mendoj unë, është tendenca e shqiptarëve të Kosovës, edhe shqiptarëve të Shqipërisë, edhe Shqipëria ka probleme. Nuk po them që janë fajtorë qytetarë, jo. Për gjithë këtë fajtore është politika, fajtore është Kosova, fajtore është pushtetin Kosovë, që akoma s'ka arrit me kriju një stabilitet ekonomik për të pas mundësi njerëzit me pas një punë, me pas një strehim, me pas një shtëpi dhe me pas një jetë më të sigurt sa i përket rënit, ligjit, ambientit, të gjitha këtyne. Pra, faji është i pushtetit dhe nuk është i atyne që duhet t'i ikun gjithmonë. Patjetër, sepse në Kosovë ka një gatishmëri të madhe të rinjve, sidomos për t'i ikun. Kjo është shkak. Unë vje keq kur, edhe pse po flasë kështu, se unë e di, e një si proces, po ma mirë është me thënë se me u ba që s'po marrë vesh dhe me thënë Kosova ashtu ose Kosova është ashtu dhe se duhet liberalizimi. Liberalizimi i vizave duhet bëhet sa ma shpejt aq më mirë. Ne kemi nevojë që djemët edhe vajzat tona të shkollohen sa ma mirë edhe të shkollohen për rëndim dhe t'jemi të orientuar ne. A mund të ndodhë që BE-ja të na ndërlidh liberalizimin e vizave me ndonjë marrëveshje me Serbinë, sikurse na ndërlidhi me Jo, unë këtë nuk e besoj. Dhe në qoftë se liberalizimi i vizave do të jetë ndërlidhje me
nënshkrimin e marrëveshjes në dëm të Kosovës me Serbinë, unë jam kundër dhe do të jem kundër edhe publikisht, edhe kudo që jam. Është diçka që nuk duhet kërkush me pranu. Liberalizimi i vizave, unë po besoj që do të bëhet, nuk e besoj që mund të them në datë, duhet bëhet sepse Kosova është met vrime zezë mes të Evropës. Gjithë Evropa qarkullojnë pa vizat e njeni dhe të tjetëri. Por, besoj që edhe shtetet evropiane duhet të kenë një qëndrim të qartë në raport me qytetarët e Kosovës që të mos i pranojnë për azil. Qysh po shkojnë punë brenda PDK-s? Para një kohe, zoti Veseli, kryetari i PDK-s, e paralajmëroi se them ashtu një pastrim të partisë ndoshta. Tha se ka shumë njerëz në PDK që e dëmtojnë partinë. Tash ju i mbajtët do të thotë zgjedhjet e brendshme, a unë do të marrë diçka konkrete në këtë rast, do të thotë një reformim ashtu i brendshëm i PDK-s, shkak se edhe rezultati në zgjedhjet e kaluara ndoshta nuk ishte aq i mirë për partinë tuaj. Tani unë jam dakord që të bëhet pastrimi i partisë nga gjithë ata që e kanë damtuar dhe që e damtojnë Partinë Demokratike, por mos të bëhen me fushata të cilat duke u përpjekur të luftohet, po them, një grup njerëzish, dikon që mund të jenë politikisht orientuar rreth njenit nga liderët e partisë, dhe të merren masa në tyne, por partia duhet të spastrohet nga gjithë elemente mundshëm, po them, në deg dhe në qendër, që mund të kenë hasë që mund të kemë problem me ligjin. Kjo është e para. Të tjerat nuk e besoj që unë mund të dëshiroja që të goditet dikush që s'ka pas problem me ligjin. Dhe unë e di që janë një pjesë që janë të anatemum publikisht dhe kanë pas problem me ligjin dhe kanë probleme me ligjin, por janë fort me Partinë Demokratike dhe duan shumë Partinë Demokratike. Unë nuk jam i largu nga Partia Demokratike, po jam që ata t'i përshpejtojnë procedurat, proceset e tyne dhe të rikthehen me konkuru sipas statutit kur është e mundshme, edhe në parti, edhe në institucione. Nuk e besoj që ka diçka të jashtëzakonshme sa i përket asaj ides që do të bëhet ku me di çfarë spastrimi alla maoist, por ne jemi në kërkim të njerëzve të ri, të njerëzve që kanë kualifikimet e duhura, që janë të përshtatshëm për politikën e Kosovës, që mund të kontribojnë për partinë, për të fuqizuar Partia Demokratike dhe që mund të kontribojnë nesër për interesat e Kosovës nga këndvështrimi i Partisë Demokratike. Kjo është Partia Demokratike, nuk ka ndonjë pastrim, do të thoja, të tipit maoist ose ndonjë kinezri e cila ka për qëllim të shkatrojnë një klan ose një grup njerëzish për të ngritur një grup tjetër. Kohëve të fundit edhe kryetari i Skënderajt, Bekim Jashari, paralajmëroi mirë, po duket se tha që më vonë tha që njëherë nuk ka asgjë për asaj pune, por fillim pati një përpjekje të tij për krijimin e një partie. Edhe pse nuk e ka mohuar totalisht do të thotë këtë përpjekje të tij. Rreth tij janë mbledhur disa njerëz të partisë tuaj, ndoshta ish deputeti Nureddin Lushtaku dhe deputeti tash Bekim Haxhiu. A mund të jetë një kërcënim për elektoratin, që t'ja marrë një pjesë të elektoratit tuaj mu në bazën e PDK-s? Një përpjekje e tij, ndoshta. Tani edhe elektorati është njësoj si kur mallnat, oferta dhe kërkesa. Sa je i besueshëm në ofertën,
dhe sa je i lidhur me kërkesën që ka elektorati, dhe sa je i besueshëm, aq edhe të beson ty. Unë mendoj që e drejta secilit është që të konkurrojnë tregun politik në variantin e vetë. Unë nuk jam që të ketë, do thënë, neve nuk na duket mirë që të ndahet jo një degë, të ndahet si që është Skënderaj, që realisht është bastioni i PDK-s, por nuk na intereson asnjë në degë vogël që të ketë ndasi njerëzit me njëri tjetrin. Ne emocionalisht, po them, si parti, po edhe si shqiptar në përgjithësi të Kosovës, jemi të lidhun me veprën e jasharajve, me atë që ju kanë ndodhur atyre, kemi edhe krenarin për atë familje, edhe dhemshurin, dhe të dyjat janë bashkë. Nuk është me rëndësi a më donë mu kë bekim jashari, apo nuk më donë mu. Mundet mos me ndesh, mundet me mu rejt, por mu s'mundet me ma hjek, po them, edhe krenarin, edhe dhemshurin për atë familje. S'po du me elaboru ma shumë. I kam dëgju, nuk kam shku as me bisedu me Bekimin, as me bisedu me Samiun, ose kush i ka problemet me zveti atje, por çdo herë kur ka ndamje nuk është mirë. Në qoftë se Kosovë si bje mirë, për mu s'ka ndaj problem. Atëherë, zoti Halitin, nëse s'keni diçka për të shtu, ju falenderoj shumë për intervistën. Faleminderit për jush. Faleminderit për jush.